Reshjet e shiut që nisën brëmjën e së shtunës kanë sjell probleme në disa rrugë dhe lagje të qytetit të Shkodrës. Më shqetësuese për banorët është gjendja në rrugicat e lagjes Marklula, të cilët e kanë tepër të vështirë qarkullimin. Gjatë dimrit bëhet e pakalueshme për shkak të ujit, dorsa në verë pluhuri është sfidë për kalimtarët. Kur ke rreshti që ditu pa qizë me herë nuk ka një që li vizë me shkuas me ordinë, fëmija e shkuas komplet i kja lagje tu, i kja rrugis dëmë atë mujtë e vjetë i zishto, i shi i mëra, bahesh me kalu me qizë me. Plonë hërë në gazep të në verën, ju i shto të shizet e sa vjetë i kja rrugi, shto ashtë i tu jenë aty jetu me këtë gjeni. A shi i vetë të shtësia është gjeni, ata i tu të aqë, dhe fjallë të kam familjën aty të djelë të aqë, Shkoj me na i grim heqër, vish me u lakë kam sa të deli shprej deres. Që me duhet me kalu me vështërsi, s'ke për shabojmë. Ku kështë të tjerë kështu, s'ke. Po së në rëgudohë, ke zmanë. Normal se është vështirë, të në përkala majtë e thnit e bëjgjeli. Që shtonë, na një javë kene që kena arzimin nga mirë dita, po dhe unë kërë e kam pa, nuk më dukë mirë. Në lagjën Marklula janë njësër rrugica shtë amortizuara të cilat presin ndërhyrjen për rekonstruksion. Disa herë banorët kanë kërkuar investim në atë zonë të populluar pas viteve 90. Gjatë vëzhgimit tonë ndalem në një tjetër rrugë në lagjën Partizani të Shkodrës. Është jo më shumë se 250 metër e gjatë, por që e ka vështirësuar lëvizjen e banorëve, qoftë në kohë me shi kur gropat mbushin me ujë, edhe në kohë vere, kur pluhuri mbizotron në lagje. Disa herë gjatë vitit, shumë familje të kësaj zone kontribuojnë në forma vullnetare apo monetare për mirëmbajtjen e rrugës. Një këtë copë, një tokë të ena bile ka plasu i sa tubi i prishën i qamë, ashtëru në 2003, ka 60 vjetë. E si ashtëru kë, si ka pas planin në atë kohë, 6 metrë, as ka 5, as ka 4. Sa herë që bjenë shinë kështu bojnë me ujë? Po, që bëhet ashtë kara, asa kara pak. Sa i vjen ujt një metrë ujt. Edhe pse disa herë janë parashikuar në projekt bugjetet e bashkisë për rekonstruksion, deri tani këto rrugë nuk kanë njohur as ndërhyrjen më të vogël.